A besoni në rastësi në jetë? Ndoshta duket si një konstatim filozofik, por heronjtë e kësa historie që do t'ju tregojmë sot, do t'ju dëshmojnë që fati, rastësi dhe mrekullit nuk janë vetëm pjesë e filmave dhe përrallave. Ashtu si që ndodhin gjëra jo të mira në botë, ndodhin edhe mrekulli njëkohësisht, dhe këtë do t'a besoni pasi të dëgjoni këtë histori. Përpara se të fillojmë, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më shumë video si kjo. Michael Shannon është një pediatër i njohur në vendin e tij. Shumë prindër e kërkojnë atë të përkujdeset për fëmijët e tyre. Mjeku i mirë, kështu e quanin pacientët e tij Michaelin, por me gjithë profesionin e tij, ai asnjëherë nuk mbante bluzë të bardhë, pasi fëmijët frikësoheshin dhe fillonin të qanin sa po shihnin një mjek me bluzë të bardhë. Michael ka punuar si pediatër më shumë se për 44 vite. Ai komunikon me pacientët e tij të vegjël me plot shaka dhe me shumë përkushtim. Përvoja dhe kualifikimi i tij jep mundësi të trajtojë edhe pacientët me sëmundjet më të komplikuara dhe nuk është surprizë që prindërit e Chris Trunkit ju drejtuan atij për ta trajtuar djalin e tyre në vitin 1986. Sipas të dhënave, miliona fëmijë lindin të pashvilluar mirë çdo vit. Kjo ishte pikërisht ajo që i ndodhi Chrisit. Nëna e tij Jane nuk e kuptonte çfarë ndodhi pas shtatzanisë së saj, pasi ajo po shkonte mirë. Mbaj mend që po shkoja në supermarket dhe kur ula të kap diçka, papritur pata një dhimbje të fortë në shpinë dhe pas kësaj gjithçka ishte e vështirë, thot ajo. Djali lindi në spital 2 muaj përpara kohës së planifikuar. Pesha e tij ishte normale, por mjekët nuk donin t'ua jepnin prindërve shpresa të rrejshme. Por ata e vendosën djalin në përkujdesje intensive dhe nuk pushuan së luftuari për jetën e tij. Mjekët nuk ishin të sigur që do të arrinin të shpëtonin jetën e tij, por për habin e tyre, Chris ishte një luftëtar i vërtet dhe shpejt u bë më mirë. Ai kaloi vetëm 10 ditë në përkujdesje intensive dhe rreth 1 muaj në spital. Mjekët na thanë që Chris nuk ka pengesa dhe se djali jonë është i shëndosh. Pas ngjarjes ne organizuam edhe një festë, pa e ditur që ditët më të vështira do të vinin pas kësaj, tha nëna e Chris më vonë. Jane dhe burri i saj i përkushtuan të gjithë kohën të voglit të tyre dhe ai ishte shëndosh e mirë, derisa Jane vëreti diçka te Chris. Ai ishte i lodhur dhe refuzonte të konsumonte ushqim. Jane vendosi të mas temperaturën e tij dhe u shokua pasi Chris kishte temperaturë shumë më të lartë se normalja. Fushnja e saj kishte ethe të mëdha dhe diçka duhej të merrte urgjentisht. Jane kishte dëgjuar nga nëna të tjera për mjekun e kualifikuar, kështu që ajo shpejt e telefonoi atë. Ishte vonë, por Michael po qëndronte përpara derës së shtëpisë së Jane sa hapë mbyllsy. Gjendja e Chris ishte shumë e vështirë. Temperatura e tij nuk ra për disa ditë, por Michael luftoi fort për ta mbajtur në jetë. Prindërit u habitën për faktin që Michael nuk e la djalin e tyre të vetëm as edhe për një minutë. Ai kaloi disa ditë në shtëpinë e tyre pranë tij, duke lënë më njan jetën e tij dhe shkonte në shtëpi rrallë vetëm për t'u pastruar dhe për të ndërruar rrobat. Pikërisht atëherë Jane kuptoi se pse ky mjek kishte reputacion aq të mirë. Ai sakrifikonte gjithçka për pacientët e tij. Kështu, për disa ditë nën përkujdesjen dhe falmjekut Michael, gjendja e Chris u përmirësua dukshëm dhe ai tej kaloi rrezikun. Djali i vogël gradualisht u rrit. Shumë vite kaluan nga kjo ngjarje, derisa Chris zhvilloi pasionin gjithashtu për mjekësinë. Ai u bë infermier, ai e dashuronte këtë punë dhe e bënte me përkushtim, duke kuptuar që jetët e njerëzve varen nga kujdesi i tyre. Ai punonte për brigatën e zjarfikësve, duke qenë person i parë që jepte ndihmën e shpejtë të lënduarve nga zjarret. Miq, kjo ngjarje do të ishte e zakonshme po të mos ishin do ditë 10 marsit të vitit 2011. Ishte një ditë e zakonshme për Chris. Ekipi i tij kishin mbaruar ndërrimin dhe po udhëtonin për në shtëpi. Ata ishin të gjithë të lodhur pas shumë intervenimesh dhe teksa po futeshin në qytet, një thirrje urgjente ju erdhi. Nga qendra informuan se një aksident kishte ndodhur disa kilometra jashtë qytetit dhe që ekipet e ndihmës së shpejt nuk mund t'ia dalin në kohë. Kuptohet, ata mund t'a ignoronin këtë mesazh pasi ishin jashtë orarit të punës. Por Chris, që ishte lider i grupit, u tha që ta kthenin ambulancën më një herë dhe të niseshin drejt vendit të ngjarjes. Ai asgjë kishte menduar se çfarë priste. Një vozitës i një makine po kthehej pas një vizite të një miku. Ai e dinte mirë rrugën dhe ishte i relaksuar, nuk shihte asnjë rrezik,
por pas një kthese, përpara tij doli një vetur tjetër që i preu rrugën dhe makinat u përplasën fuqishëm njëra me tjetrën dhe vozitësit ishin të lënduar. Doli që makina nuk i kishte ndjekur sinjalet rrugore siç duhet dhe e solli kështu në këtë përplasje. Shoferi humbi vetë dijen për një moment, por me njëherë pasi u përmend, ai e kuptoi që kishte ngecur në makinë. A ishte blokuar nga metalet e makinës së dëmtuar dhe nuk mundte të lëviste këmbët e tij. Megjithatë, nuk ishte kjo që e frikësoi atë. Ai dëgjonte erë të derivateve dhe diçka që po digjej, dhe pas disa momenteve, ai pa që këmbët e tij ishin të nxehta dhe këpucët e tij po shkrieshin. E kuptova që gjasat që dikush të arrijë në kohë për të më shpëtuar janë shumë të vogla. Unë tashmë i thash lamtumir jetës time, edhe pse vdekja nuk më frikëson. Kisha jetë lumtur nga e cila nuk turpërohesha. Pikërisht në momentin që po mendoja fundin, i pash dritat e një ambulancë shpëtimi, nuk mund t'ju besoja syve dhe nuk e besoja që ata do të mund të më shpëtojnë, do të thoshte 72 vjeçari më vonë. Kris dhe ekipi ti e dinin që kanë vetëm disa sekonda për të marrë vendim se çfarë do të bëjnë. Ata afruan ambulancën afër makinës që po digjej dhe vepruan me shpejtësi. Makina pritej të eksplodojë në çdo moment, por duke rezikuar jetet e tyre, ata arritën të qetësojnë zjarin dhe nxorrën të moshuar njasht makinës që po digjej. Ai u dërgua në spital nga ambulanca. Kris i dha ndihmën e parë dhe u mundua ta mbajë të moshuarin të gjallë gjatë gjithë rrugës. Ai u mundua në të gjitha mënyrat të shpëtoj jetën e tij. E në ato momente, ai nuk e dinte se kush ishte ky njeri. Kur arriti në spital, Kris e kuptoi emrin e njerëzit dhe nuk i besohej dot për këtë rastësi. Po miq, me siguri e keni kuptuar. Shoferi moshuar që Kris i shpëtoi jetën atë natë ishte mjeku Michael, që i shpëtoi jetën 25 vite më parë kur ai ishte foshnjë. Kris ishte i shokuar nga rastësia. E mbi të gjitha, falati njeriu, ai sot ishte gjallë dhe mund ta ushtronte profesionin e tij, duke e përkushtuar jetën e tij për t'i ndihmuar njerëzve. Mjeku Michael ishte heroi i tij. Nëna dhe baba i tij shumë herë i kishin treguar që ishte falti që ai mbijetoi kur ishte foshnjë. Megjithatë, Chris vendosi që mos t'i thotë në atë momente asgjë mjekut, pasi ai kishte pësuar aksident dhe nuk i duhej stres plotësues. Dy ditë më vonë, unë shkova ta vizitoj Michaelin, pasi mësova që gjendja e tij është stabile dhe tani mund të komunikoj lirshëm. Vendosi atja tregoi identitetin tim atij. Dhe pse kishin kaluar shumë vite, ati ju kujtua rasti, tha Chris. A i me shtrëngoj dorën dhe më tha që e dinte gjithmonë që do rritesha dhe do bësha një burr me vlera, dërsa më pas a i filloj të qaj. Nuk ishte vetëm mjeku 72 vjeçar që qau atë ditë në spital, por edhe Chris dhe të gjithë dëshmitarët dhe ata që e kuptuan këtë histori. Pas asaj dite, Chris dhe Michael u bën miqë të mirë dhe vendosën të arruajnë miqësinë e tyre, e si shton të dy, gjithçka ndodh për një arsye. Diçka i solli ata të takoshin dy herë. Michael madje u bë pediatër i djalit të Chris, ndërsa Chris e përzgjodhi Michaelin të jetë kumbar i djalit të tij. Këto dy ngjarje dhe kjo histori janë të jashtëzakonshme, dhe të dy protagonistët thonë që gjatë shpëtimit të njëri tjetrit, ata kishin një ndjenjë të fuqishme për atë që duhet të bënin, sikur diçka po ju dëzonte, një angjël mbrojtës, thonë ata me shaka. E pra miq, historia e sotshme është edhe një shembull se si rastësitë në jetë dhe karma e mirë kthehen pa planifikuar dhe që veprimet e mira dhe ushtrimi profesionit me dinjitet dhe përkushtim gjithmonë duhet të jetë prioritet. E posaçërisht kur flitet për profesione delikate që janë të ndërlidhura me jetën e njerëzve. Me shpresën që ju pëlqeu kjo video, ju ftojmë të bëni subscribe kanalin dhe të klikoni zilen për të mos i humbur materialet e radhës që i sjellim për ju çdo ditë.